e more edhe dole jashtë. Ashtu? Po. Mendimet. Po si dolët përnjëherë? U pezullua case-i dole edhe ti. Rastësia mbreti botës. Aq mbreti botës sa që ju të nesërmen ju doli klipi. Të nesërmen ishit bashkë. Të nesërmen ishit. Po pra. Se më kishim dalë mes Tirane, ne nuk është se po na Po se s'keni turp ju prandaj. Ju s'keni turp. Mirë që ke ti turp, me, mirë që ke ti turp. Patjetër që kam. Jemi të pa turp. Po. Ne të kishim turp, nuk dilnim në lokal bashkë aty. Ça thu, turpi më? Absolutisht që nuk keni. Shyqyr je ti e ndershmja dheut. Po më shumë se ty po. Ti që puthësh rrugës fëmijës të mësyrit. Okej. Puthem. Puthësh dhe më puthësh. Po s'më ka dalë klip mua. Aty e Kur të më dalin klipet mua? Ti do të të vi me kamerë, se se je mësuar me kamerën. Ashtu jam mësuar. Ti pa kamerë nuk bën asgjë. E kupton që çdo gjë e bën për kamerën? Ashtu jam mësuar. Po çuditërisht më paska shpëtuar një puthje pa më dalë kamera. Meqë i përdor kamerën, çuditërisht më paska shpëtuar kjo. Po ja s'ke qejf të dalësh vetë kamera, ti ke qejf. Iko Ina se bie në kundërshtim me fjalët e tuaja. Argumentat e tu. Futi në një bërtitme aty, shaj në rob se kaq di me bo ti. Shko futi çaj kuzi. Unë po. I çaj. Paktën unë kam ndjesi, jo si puna jote. Çfarë ndjesi ke ti? Të paktën kam. Ke ndjesi ti, ke ndjesi. Jo, s'kam. Shë njerëzit me ndjesi si puna jote. Ku di ti çfarë ndjesi, se t'ia ke dashur një herë njëti në njëri me këtë lloj jo. karakteri që ke. Të kam dashur ty se merrem vesh me ty. Të kam dashur ty, them se merrem vesh me ty. Me këtë karakter që ke, a ke pas ndonjëherë një lidhje gjatë jetën tënde që jeni marrë vesh? T'i thash lidhjet e mia, çfarë? Më dukesh shumë Do të t'i ripërsëris. Do të t'i ripërsëris.